Personi që shihni në foto është Kleret Bozhanaj, 42 vjeçari që plagosi me armë zjarri efektivin e forcës Shqiponia Edlir Alleshi, pas ditën e së mërkurës në zonën e Kino Studios në Tiranë. Ai është i armatosur dhe ende i lirë në Arati, ndërsa policia e shtetit ka dhënë 20.000 euro shpërblim për këdo që jep informacion për ta vënë në pranga atë. 42 vjeçari kishte veshur tuta dhe bluzë gri dhe një kapele të zezë. Ngjarja shënua rreth orës 18:55 në rrugën Hysen Xhura, ku efektivët e Shqiponjave ndiqnin Kleret Bozhanajt për verifikim, për shkak të sjelljes së dyshimt dhe një raportimi se ai lëviste me armë. 42 vjeçari kur ka parë policët, qëlloi ndaj tyre me pistoletën që e mbante me vete pa leje. Efektivi Shqiponjave Edlir Alleshi mori dy pluma në bark dhe pas dimës së parë në spitalin e traumës, mësohet se ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ministri i Brendshëm pasi e vizitoi në spital, tha se guximi për të goditur një punonjës policie do të marrë përgjigjen e durë. Ky guxim për të kundërshtuar me armë punonjësit e policisë do të marrë nga ana e policisë përgjigjen më të fortë dhe thirrja ime për personin apo familjarët e personit është të dorëzohet më njëherë. Ndryshe, pasojat do të marrin vetë. Kleret Bozhanaj kishte pa kohë që ishte kthyer nga Italia, ndërsa përshkruhet si person i cili ka sjellje të theksuara depresive. Burime nga policia e Tiranës thanë se po punohet me familjarët për ta bindur 42 vjeçarin të vetë dorëzohet dhe të përballet me drejtësinë për sulmin me armë ndaj efektivëve të forcës Shqiponia.